E kam ato, e kur mendon për erën e plakave për shumë, ose të pleqve. Po, rusi thatë, si era rusi thatë. Po, rusi thatë, s'ka erë të keqe. Pa e ashtu pas. Si, erë e mirë do me thonë. Erë, do me thonë erë e mirë. Që se mbahet, ka dy, është ajo që thotë Blerti. Shëllirë të rapët. Kur nuk kujti, kur nuk kujdeset për veten. Ore, ti Blerti ke gjyshe, gjyshe. Ja, e kam jashtë. E, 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 Ej, po gjithsesi. Jemi te kanali 54. Po, jo, do të thosh diçka. Sepse është bërë një studim, është bërë një studim në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe është zbatuar në Los Angeles Times ka një shkrim në lidhje me këtë, edhe Washington Post gjithashtu. Por është zbuluar se pleqt dhe plakat vinë erë më të mirë se sa më të rinjt. Se sa një i rritur tek autobusi Tiranës rreth në orën 6:30. Patjetër, ajo patjetër. Por zbulimin ka treguar se me kalimin e moshës era vjen edhe bëhet më e mirë. Sidomos mbas ti ke mbushur 75 vjeç. Si puna e fëmijëve të vegjël, ë? Pikërisht ndodh i njëjti proces son mjekës që ndodh edhe me fëmijët e vegjël për shkak të ndryshimeve hormonale në trup, është si një kthim pas në fëmijëri. Dhe është bërë një test, i cili ka qenë test i verbër siç bëhet për këto raste, por u shkarkuan njerëzve që të mbajnë erë rrobave intime, po themi kanatierëve të veshura nga njerëz të moshave ndryshme, burra dhe gra. Dhe ajo që është vënë është që aromat që lëshojnë 30 vjeçarët, 40 vjeçarët dhe 50 vjeçarët janë goxha më acide, më të këqija se sa aromat e trupit të një 75 vjeçari e sipër, që vinë dhe bëjnë gjithmonë më dëmbla, gjithmonë më të ngjashme, thon ata, edhe nga ana kimike, domethënë po ta zbërthesh jo vetëm se si të vjen në hund, po edhe si përbërje me ato të bebeve, me ato të fëmijëve të vegjël. Kështu që kur themi aromë plakash, nuk themi shëllir çorapësh. Kjo kam përshtypje, po. Shëllir çorapësh je vetë, do të thosh një plak, në shkencërisht do të kishte drejt. Problemi aty mund të thosh edhe diçka më shumë se kaq. Edhe një gjë tjetër, që aroma e burrave dhe grave vjen dhe në fund fare bëhet e njëjtë. Oh, vërtet? Janë edhe është aroma e burrave, ajo që fillon u ngjan aromave të grave. Ka bëhen pothuajse njësoj, jo? Po, pleqë që nuk kanë më, ku diun të shim. Në fakt do të ishte hormonale. Do të ishte e kundërta që. E po që? Po duke qenë se femra ka dalë nga brinja e mashkullit. E çfarë lidhje ka kjo antime? Po si s'ka lidhje kjo? Në kërkim të një fjale të vetme. Okej, nëse ju jeni më të shkathët se unë dhe Altini, që do të vijemi në ndjekje të fjalës së Jerit dhe Blertit. Atëherë juve duhet ta dërgoni fjalën në 069 20 70 222, 25000 lekë nga Koton ka ai që vjen me përgjigjen e saktë. Okej? Okej. Kujdes. Jeri, fillojmë kohën tani? E presim që të fiks. 53. Okej. Është send? Jo. Është objekt? Jo. Fenomen? Jo. Njeri? Jo. Personazh? Jo. Titull? Jo. Kafsh. Si, okay, se mund të thuhet bim. Jo kafsh. Është bim, është bim me gjeta. Jo. Jo kafsh e mirëfillt. Po nuk hyn në kategorinë e kafshëve. Peshk. Jo. A është amfib? Zog. Jo. Shpend. Zvarranik e gjeta. Insekt. Insekt. Insekt, bravo. Kur mendojmë për këtë insekt, mendojmë pozitivisht apo negativisht? Negativisht. Ky insekt 069 20 70 222, nëse e gjeni para nesh keni 25000 lekë, nëse e gjeni para nesh insekti nuk të pickon. Jo. Okej, mund të futet në shtëpi ky gjatë verës. Po, bën baki të futet. Bën baki. Fluturon ky insekt. Patjetër që po. Fluturon. Atë që fluturojnë. Ky rrezik bën mjaltin apo jo? Jo. Jo, nuk e bën ky mjaltin. Po, ky e ha mjaltin? Jo, jo. Një sekondë, se insektet e kanë qeftë ëmbla, ku e dini juve? Po jo mjaltin. Kam përshtypjen që jo. Jo. Le një dalë. Po, mirë mjaltin se ha. Po ratë tjetër. Po qa? Jo, Altini, asa të tjetër. Po mirë, dakord, le, se jemi gatruar keqës më duket. Ka krak jo apo jo? Ka krak, fluturon. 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 Mos është karkalec? Jo. Është i madh apo i vogël si insekt? I vogël. Okej, pra është miz, lërë se gjeta. Dhe jo i vogël fare, është e dukshme me sy. Po, i është bërë ndonjëherë në një kështu muzik këtia? Jo. Jo, është ajo brumbulli? Jo, nuk është brumbulli. Nuk është brumbulli. Është bërë një poezi. Është bërë një poezi? Një poezi. Po një këngë për fëmijë, mos është një këngë për fëmijë? Buburec, buburec, jo buburec. Jo, është më duket të gjeta shpili vesa. Bravo. Si gjete. Bravo Altini.
për 1 minutë e 52 minuta. Komplimente. 1 minutë e 52 minuta. 1 minutë e 52 sekonda, më fal. Okej, shkëlqyeshëm. Bravo, po Altini jam shumë kurioztare ta di si e zbulove. Ha, Altini si e zbulove? Po po, si ta gjithë sektet ndërmend. Nga ta që njojnë. E gjeti dot njëri para nesh? Po po. E kanë gjetur? Po. Altini më duket nga parë mesazhe. Okej, po. Jo, po më rrafë shumë ti mësh. Jo para Altinit sot Blerti. Kopja është, ë? Jo para Altini. Ndimova. A, ndimova ti? A, po. Unë e paskën brenda atë që më tradhon. Brenda ke ju. Brenda grupit Altini. Kemi një telefonat. Atëre, kush është në linjë? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kush je? Jam Endri nga Berati. Endri nga Berati. Skualifikohesh me Endri nga Berati. Nuk pashim Endri, kalon të bukur. Ciao, ciao, ciao. Okay. Vlaj Bertit. Kush je Vlaj Bertit? Vlaj Bertit. Vlaj Bertit. I Bertit. Kush është Berti? E Bertit nga Berati. Okej, nuk e di, nuk e di. Problemi qëndron këtu që un kam 2 vjet pa parë vllajin. Kështu që profitoj nga rasti, thashë një mesazh, bova ki fitoj dhe shkoj bashkoni një familje. Është shkëlqyeshëm. Sa mirë. Ju bashkoni një familje. Po mirë, një sekondë, se ti rrin Tiranë, domethënë. Unë jetoj në Tiranë, po. Okej, okej. Pra ti do të shkosh që takosh Bertin Berat, edhe me këtë rast takon me familjen. Edhe të kalojmë një fundjavë të bukur. Se jo. Endri fitoi. Endri tre pyetje kemi për ty tani, që se kalon me sukses do të shkosh në Berat, Endri, takosh bashkoni. Bashkoni gishtat. Atëre, i par pyetja e parë për ty, Endri, është kjo. Kampi që Barcelona e quan shtëpi. Camp Nou. Camp Nou, saktë, bravo. Kaloj me sukses parë. Ishte tamam për wow. Tamam për tamam për loj. Për çuna. Për Berat sakt. Po bra. Atëherë, filmi i huaj mund të përkthehet në dy mënyra. I titruar ose i kujdes Endri. I dubluar. Bravo. Tamam, shkëlqyeshëm. Tamam pyetje për Berat sakt. Berat sakt, dubluar. Dhe pyetja e tretë dhe e fundit Endri. Kujdes. Kujdes. Partia më e re e djathtë në Shqipëri mban këtë emër Berti. Unë jam politizuar. Po, e ke dëgjuar në lajme atë. Partia më e re e djathtë në Shqipëri mban këtë emër. Është e thjeshtë. A mendri? Kalojmë pyetja katërt. FRD, po si thon gjatë? FRD. FRD pra, FRD. Ja, gjatë. Është makronimi. Po pra, akronimi është FRD, po si është gjatë? Forumi Rinor Demokrat. Ja, më vjen keq, Berti, më vjen keq. Ej, dy bileta për të parë sonte Diktatorin me Sasha Baron Cohen tek Kinema Imperial Qendër Kristal në orën 20:30. Unë them këto lekë të biletave le të japim një kështu bilet për vajtin Berat. Bilet. Kjo familje nuk do bashkohet, ëh? Jo, pra kjo familje mbeti e ndarë, më vjen keq, akoma një dramë sociale këtu. Çao Berti. Nëse ka mundësi, nëse ka mundësi. Mund të ma këndoni atë këngën O Berat se pa dhe fat. Patjetër. Patjetër. A dhe gati? Gati 1 2 3. O Berat që parte fatëve, o Berat more, o Berat more. Ciao Berti, mirë pashim, kalim e 2 bileta për sot.